Përshëndetje shikues të nderuar. Më datën 7 të këtij muaji, qeveria e Kosovës ka marrë vendim të përkohshëm që të ndalë eksportin e masës drustore si lëndë të papërpunuar nga Kosova në drejtim të vendeve tjera. Por pse u mor ky vendim? Si do të ndikojë? Cila është gjendja në industrinë e përpunimit të Drurit? A ka rritje të saj apo jo? Për këto, por jo vetëm, do të flasim me Durim Limaj nga Ministria e Tregtisë. Zoti Limaj, mirë se erdhët. Mirësëgjeta, faleminderit për ftesën. Gjithashtu të ftuar kam edhe Arjeta Vula Pozhegu nga shoqata e përpunuesve të Drurit. Zonja Pozhegu, mirë se erdhët. Mirësëgjeta, faleminderit për ftesë. Durim, fillojmë me ju, pse morët këtë vendim? Pse u ndalua eksporti i lëndës së parë të Drurit? Po pas ankesave që kemi pas nga shoqata e përpunuesve të Drurit, por edhe bizneset tjera individuale që merren me këtë lami, ne kemi bërë një analizë të tregut në sektorin e Drurit në Republikën e Kosovës, por edhe në rajon, dhe kemi vënë re që deri më tash vendi ynë ka qenë vendi vetëm që ka lejuar eksportin e Drurit të papërpunuar. Dhe duke marrë parasysh këto fakte dhe duke pas parasysh që industria e Drurit është njëra nga industritë më të zhvilluara në Republikën tonë, ne kemi ardhur në përfundim se ankesat e shoqatës së përpunuesve të Drurit dhe bizneseve tjera kanë qenë ankesat e arsyeshme dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë dhe Industrisë, Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, kemi ardhur në përfundim që një vendim i tillë është i domosdoshëm dhe Ministri Shala ka marrë iniciativën dhe ka propozuar një vendim të tillë në mbledhjen e Qeverisë së Republikës Kosovës më 7 maj dhe Qeveria e Republikës Kosovës ka vendosur për me ndalu eksportin e Drurit të papërpunuar në një kohë të pacaktuar. Deri më tash ka filluar që të ketë efekt ky vendim, sipas vlerësimeve tuaja? Po, absolutisht, ne jemi në përcjellje të efekteve të secilit, jo vetëm të këtij vendimi, po edhe të vendimeve tjera që i marrim në vazhdimsi. Dhe në atë moment kur shohim që një vendim nuk ka efektet e pritshme, apo edhe ka efekte negative, normalisht që do të marrim iniciativa që ta ndryshojmë atë vendim. Mirë po, deri më tash është i qartë që ky vendim ka pas efektet e duhura dhe po ndikon direkt në rritjen e prodhimit, në rritjen e punësimit në këtë industri, e cila, siç e thash më parë, është një industri shumë profitabile dhe premtuese në vendin tonë. Zonja Pozhegu, cilat kanë qenë ankesat kryesore në raport me eksportin e lëndës së parë të Drurit, pra si ka ndikuar kjo tek bizneset të cilat i përfaqëson realisht? Patjetër, lënda parë në këtë rast e trupat e Drurit, domethënë është një humbje për Kosovën, nëse vazhdojmë të kemi eksportin e trupave nga Druri, për arsye se ne kemi një industri mjaft të zhvilluar në Kosovë të përpunimit Drurit. Në këtë rast ju kemi drejtuar dhe Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë konkretisht me ankesën tonë që kjo të bëhet, pra të kemi ndalim të eksportit për trupat e Drurit. Sepse momentin që ajo shndrohet në dras apo në përpunim final si produkt i gatshëm dhe atëherë eksportojmë, aty është vlera e shumë fishuar edhe profiti i rritur për trupat që ne i eksportojmë, domethënë si produkt final. Kurse Malezia apo dhe shtetet tjera e kanë këtë rregull, domethënë ata kanë filluar me këto masa mbrojtëse edhe më herët, kur ne e dimë që ata janë shumë më të pasur me pyje. Tek ne është edhe shkatrimi i pyjeve, për shembull, që bëhet për dru zjarri, ku përdoret druri bungut për dru zjarri, edhe kjo është një humbje për Kosovën, për arsye se pyjet dojnë kohë për regjenerim. Industria përpunimit drurit, sidomos prodhuesit e pelletit dhe të tjerët që përdorin drurin masiv, çdo ditë kanë mungesë për landën e parë. Ata në shumicën e rasteve importojnë landën e parë, qoftë si trup apo si dras, në mënyrë që ta përpunojnë këtu. Kurse Kosova nuk është aq e pasur sa të eksportoj produktin, domethënë të papërpunuar, në këtë rast trupat e drujve. Dhe janë afër 2 javë prej kur është marrë ky vendim, afërsisht pra nga data 7, ka efekt tek rritja e prodhimit tek shoqatat të biznesit të përpunimit të Drurit? Pra ka më shumë lëndë parë? Patjetër, mirë po është një kohë e shkurtë që na të monitorojmë apo të dalim tash edhe si Ministria apo si shoqat me rezultate konkrete, mirë po vrehet një frymë më e mirë, më pozitive, dhe tek industria Drurit normalisht që janë të kënaqur për shkak se ti ke mundësi me shfrytzu diçka nga ai produkt në Kosovë, ndërsa pjesa tjetër edhe të prodhuesit e pelletit, të cilët sipas shumë studimeve duke marrë në
konsiderat edhe statistikat që ne si Kosovë edhe si qeveri dalim edhe prolongojmë atë se ne kemi 60% pyje, do më thonë ata kanë fillu një investim tek prodhimi pelletit. Prandaj edhe kjo ndales ndikon pozitivisht direkt më pari tek ata. Zoti Limaj, pse nuk është bërë deri tani dhe pse kemi qenë vendi i vetëm që ka lejuar të eksportoj dru? Pra nga vendet e rajonit. Pse nuk është bërë deri tani, unë nuk mund t'ja përgjigje, më dëshiresha fokusu në efektet e masës në disa sektor, sepse po flasim për një vendim i cili nuk e prek vetëm industrinë e përpunuesve drurit. Në fakt, industria parë që prek direkt është industria e sharrave. Ne kemi pas ankesa nga bizneset të ndryshme, biznese shumë të vogla të sharrave, të cilat janë biznese tradicionale që janë marrë me përpunimin e drurit në kthimin e lisit të papërpunuar në drasa. Për shembull, ne kemi informacione që vetëm në një kanton në Mitrovica janë dikon rreth 40 sharra që janë mbyll për shkak të limit të këtij eksporti dhe sapo kemi marrë këtë vendim, kemi marrë informacione që këto tashmë kanë filluar të rihapen dhe janë prek dikon rreth 400 punëtor direkt. Pra vetëm në atë fshat? Po. E dyta është industria përpunimit drurit, siç thash. Ne kemi eksportuar drurin e papërpunuar dhe jemi kthyer mas disa javë e kemi bler drurin ton me një vlerë 10 fish më të madhe, pas kthimit në një produkt, siç është drasa. Dhe e treta, përveç që kemi bler drasa në industrinë e drurit, ju dini që viteve të fundit në vendin ton është krijuar një klimë goxha e favorshme për zhvillimin e industrisë prodhimit të peletit. Dhe ne, përveç që kemi bler drasa nga druri ynë, kemi vazhduar dhe kemi bler edhe produktin, lëndën e parë për prodhimin e peletit. Do më thonë, me një vendim ne kemi prek 3 industri që janë jashtëzakonisht e para dhe e dyta janë jashtëzakonisht në rritje. Do më thonë, industria përpunimit drurit varet direkt nga ajo që përmenda, nga sharrat dhe e treta gjithashtu. Dhe përveç kësaj, në një vendim ne kemi ndikuar edhe në ndaljen e prishjes apo prerjes së drujve në mënyrë ilegale që ndikon direkt edhe në ruajtjen e ambientit. Ju dini që viteve të fundit kemi pas shumë të lashë sa i përket ndotjes së ajrit dhe të gjitha problemeve tjera dhe ky vendim besoj që sadopak do të ndikoj edhe në këtë aspekt. Zonja Bozhegu, do të ketë uljet e çmimeve në këtë sektor, në industrinë e përpunimit pas këtij vendimi ose pritet? Nuk besoj që do të ketë uljet e çmimeve, për shkak se, do të thonë, ajo vlera që përpunohet apo trupin që na e kemi eksportu, edhe e kemi ble si dras, ndoshta ka një kosto pak më të lartë. Mirë, po gjithmonë është e mirë për ne si industri, edhe kur e importojmë drasën, qoftë edhe trupat kur lejohen, sepse na përfitojmë, e shndrojmë atë në vlerë të rritur. Prandaj edhe te kostoja mund të ndikojnë ndoshta me një çmim simbolik, po jo aq sa mund të presim. Për shkak se edhe gjithë përpunues të drurit, edhe sharrat, tu fillu prej përpunimit primar deri te prodhues të karrikave tavolinave apo kauçave dhe produkteve tjera, në më thonë, këtë landën e parë e shfrytëzojnë të Kosovës, po e shfrytëzojnë edhe vendeve të rajonit. Për arsye se Kosova është e pasur me dru ahu, mirë po variatet të tjera, llojet e drurit të cilat duhet të jenë prezent në industrinë e drurit, në bazë kërkesave të blerësve, vinë edhe nga importi. Zotë Lima, deri kur pritet që të jetë në fuqi kjo? Do thotë se emërtim është vendimi i përkohshëm. Po. Nëse mund të lidhem atë që tha zonja Bozhegu, mendoj që më shumë ndikon në rritje të punësimit se sa në vetë çmimin final të produktit, pasi ne jemi të vetëdijshëm se ne nuk kemi as shumë lanë të parë drurit sa të përmbushim kërkesat edhe të vetë prodhuesve tanë. Jemi dëshmitar viteve të fundit për një rritje të jashtëzakonshme të eksportit të industrisë së drurit edhe në vendet e Bashkimit Evropian, po edhe në vendet e rajonit. Prandaj ne kemi pas nevojë me importu edhe më shumë lanë të parë, lërë më lëndën që kemi në brenda ata që esim jashtë. Sa i përket pyetjes suaj, po është vërtet emërtimi është vendimi i përkohshëm. Siç e thash, ne do të përcjellim dhe analizojmë lëvizjet në treg
dhe në rast se shihet që një vendim i tillë mund ta hup efektin pas një kohe të caktuar, atëherë mund të televizet, por me ato informatat e para që kemi deri më tash, nuk pritet që të ketë lëvizje në këtë drejtim. Qartë. Zone Përzheku, si është gjendja në patë të përshtuar diçka? Thëmë, shpresoj që të vazhdoj ky vendim edhe të jetë kësaj për arsye se nuk ka asnjë statistik apo matematik që do ta vërtetoj të kundërtën e këtij efektit shumë pozitiv që është ndalja e eksportit trupave drurit. Pra po thonë që asnjëherë nuk do të ketë efekt, nuk do të fillojë të ulet efekti i vendimit. Jo. Për industrinë vendore. Nuk mendoj që ne jemi më të mëshëm se vendet e rajonit, përderisa ata e kanë ndaluar, nuk kemi pse të lejojmë ne. Qartë. Që sa kohë është ndaluar vendet e rajonit, zoti Limaj? Dhe ka ndonjë të dhënë dhe ata vazhdojnë ta kenë këtë në fuqi. Po, absolutisht. Vitin e kaluar. Po janë varësisht nga vendet, po që disa vite në fakt është ndaluar në shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian. Druri konsiderohet si një pasuri kombëtare dhe eksporti i tij është i ndaluar, pasi krijon mundësi edhe vlerë të shtuar, siç e tha zonja Përzheku, përpunimi i tij, kështu që nuk ka pse të eksportohet i papërpunuar. Absolutisht. Zonë Përzheku, si është gjendja në këtë sektor, në industrinë e përpunimit të drurit? Ka rritje të këtij sektori? Ka rritje të eksportit drejt vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe vendeve tjera? Gjendja, mund të them, është shumë e mirë, e shkëlqyer, për arsye se industria e përpunimit drurit, përveç që ka një zhvillim 300% çdo vit, domethënë sipas një hulumtimit një ekspert gjerman që ka bëu pranë Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, domethënë kjo është rritja që çdo vit kompanitë e industrisë drurit e kanë, kurse në anën tjetër eksporti po ashtu ka rritje. Këtë vit ka qenë rreth 28 milion, që ndoshta për vende tjera nuk është aq shifër e madhe, po to trajtu që na kemi qenë me 3, 4, 5 milion, domethënë vitin e kaluar ka qenë 28 milion, tu i përfshin produktet nga industria përpunimit drurit dhe dyert e dritare që përfshihen edhe nga materialet tjera, PVC dhe alumin dru që janë kombinim. Domethënë kjo është një shifër shumë pozitive, kjo industri është drejt zhvillimit matuteshëm, sepse këto 3-4 vitet e fundit bëhen investime të panumërta në industrinë e përpunimit drurit, me pajisje teknologji të kohës fundit. Domethënë, nëse i shikojmë një grup të kompanive që kanë arritur të eksportojnë dhe janë obliguar që të investojnë edhe në linja të reja të prodhimit, domethënë shifra investimeve është jashtëzakonisht e madhe. Është një industri e cila është edhe pikë strategjike, po ashtu e trajtuar edhe nga Ministria e Tregtisë Industrisë si sektor, për shkak se kjo industri është industri e lehtë, ku kërkohet shumë fuqi punëtore, një industri e cila punson shumë njerëz, megjithatë edhe kostoja e fuqisë punëtore të na është e levërdishme dhe jemi shumë konkurrent në vendet e Bashkimit Evropian. Sa ka eksport të produkteve tona në tregjet e Bashkimit Evropian? 28 milion. Cilat janë vendet që më shumë të jemi duke eksportuar? Gjermania dhe Zvicra, pastaj vjen shtete tjera, domethënë shtete të ndryshme, qoftë Luksemburgu, vendet e Beneluxit, mirë po Gjermania dhe Zvicra dominojnë për shkak se përqendrimi i industrisë drurit. Edhe ne si shoqat jemi orientu në promovimin e industrisë përpunimit drurit me kompani të ndryshme ku kemi marrë pjesë në panajire Gjermani, Zvicër, tu e targetu ato si pikë kryesore, me qenë se diaspora jonë është shumë prezent në këto dy shtete. Prandaj me përkrajen e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, USAID-it dhe GIZ-it na ka lehtësu për kompanitë tona antare që të marrin pjesë në këto panajire. Për shkak se është secili panajër është shumë i shtrejt, vetëm hapësira të paguat dhe kompanitë duhet të investojnë në rregullimin e shtandit, në produktet, të jenë sa më shumë profesional, më shumë se sa shtetet tjera, për t'ju dëshmuar edhe atyre që ne jemi serioz, dimë dhe mundemi dhe produkti jonë nuk ka asnjë ndryshim me ato që kanë emër jashtë Kosovës. Domethënë jemi të barabartë dhe kemi një kualitet mjaft të mirë. Qartë. Në ndërkohë, shikues të nderuar, ju njoftoj se në pjesën e dytë të emisionit do të kemi një material që trajton eksportin e produkteve të drurit në tregjet e Bashkimit Evropian. Në ndërkohë, zonë Përzheku, sa punëtohet llogaritet që jenë në industrinë e drurit dhe sa kompani? Në industrinë e përpunimit drurit të regjistruara janë rreth 1600. Ne kemi trajtuar që si prodhues janë rreth 800 kompani,
kurse numri i punëtorëve mund të jetë deri në 30.000. Edhe pse nuk kemi statistika të sakta, për shkak se kur kompania regjistrohet një herë, do më thonë regjistrohet fillimisht me 1-2 punëtorë dhe ngelen të dhënat ashtu pa ndaj update apo rifreskim të dhënave, do më thonë ne i trajtojmë që sot janë rreth 30.000 të punësum në industrinë e përpunimit drurit. Zotë Limaj, është me rëndësi strategjike ky sektor? Absolutisht, nuk ka asnjë pikë dyshimi që sektori i industrisë drurit së bashku me sektorin e industrisë verave janë dy prej sektoreve të rëndësisë strategjike për Republikën e Kosovës, prandaj edhe ne si Ministria e Tregtisë jemi fokusuar që me gjitha kapacitetet tona dhe mundësitë tona të ju ndihmojmë në mënyrë që përveç rritjes së kapaciteteve prodhuese të tyre, rritjes së kualitetit të ju ndihmojmë edhe në qasjen apo hapjen e mundësive të reja në tregje të reja. Si rezultati i kësaj, ne vitin e kaluar kemi pas pjesëmarrje në disa panajire që kanë qenë vetëm të drurit në Evropë dhe më gjerë. Këtë vit kemi rrit atë. Në përgjithësi vitin e kaluar kemi subvencionuar pjesëmarrjen në 9 panajire, që janë prej dikon rreth 40 kompani, ndërsa jo vetëm të drurit normalisht. Ndërsa këtë vit kemi paraparë që të kemi dikon 16 pjesëmarrje në 16 panajire dhe parashije që të kemi ofër 60 kompani. Jemi të fokusuar në mbështetjen e sektorit të drurit dhe sektorit e vera, por dhe sektorëve tjerë, por sidomos të këtyre dyve duke pas parasysh që bilanci tregtar është pozitiv në këto dy sektor dhe vazhdon të rritet çdo ditë. Për më tepër e përmendi edhe zonja Pozhegu për rëndësinë e punësimit që ka ky sektor dhe ne gjithashtu edhe në bashkëpunim. Deri në 30.000 të punësuar llogaritet është goxha një numër i madh. Absolutisht. Po duke marrë parasysh fuqinë punëtore që e ka vendi ynë dhe populli ynë dhe traditën që ka në këtë sektor, atëherë ne shohim si mundësi që të rritet kjo, për shkak se ne po punojmë edhe me Ministrinë e Arsimit dhe të Punës që të krijojmë qendra të aftësimit profesional duke u bazuar në kërkesat e bizneseve në mënyrë që t'i oftojmë edhe punëtorë tjerë, sepse ka kërkesë për punëtorë të rinj në këtë sektor. Në mënyrë që t'i ofrojmë punëtorë të kualifikuar këtyre kompanive dhe të vazhdoj të rriten në tregun vendor, po gjithashtu të rritet edhe eksporti. Në ndërkohë, e kemi edhe ligjin për investime strategjike, zoti Limaj, a mund të shfrytëzohet një ligj i tillë duke marrë për bazë edhe gjendjen në këtë sektor që është në përmirësim e sipër, pra që të ketë negociata direkte me investitorë të huaj që të vinë në Kosovë në këtë sektor? Realisht duke marrë për bazë edhe panajirët që i realizonin në vende të ndryshme. Po, sa i përket investorëve të huaj në këtë sektor, ne nuk e kemi menduar për shkak se kemi investitorë vendor që janë jashtëzakonisht të fuqishëm në këtë sektor. Dhe ajo që ne po bëjmë është që t'ju ofrojmë kushte fizike investitorëve vendor në mënyrë që ata të kenë kapacitete të rritjes. Për shembull, në Vushtre është e njohur për prodhimtarinë e drurit. Jemi duke investuar në krijimin e zonës së re ekonomike, zonë e cila është planifikuar që 10 vite dhe nuk ka ndodhur kurrë dhe për herë të parë ka filluar investimi si vjet. Dhe aty parashihet që të vendosen disa kompani të përpunimit të drurit. Po mirë po, sa i përket investimeve strategjike, ne investime strategjike nuk i kemi target. Ne jemi si sekretariat të cilat që i trajtojmë kërkesat dhe aplikacionet që vinë nga kompani. Absolutisht. Mirë po, jo edhe t'ju tregojmë që janë investojnë në këtë sektor apo në atë sektor. Dije që ligji për investime strategjike i përfshin dikun 8 sektor, transporti, turizmi, energjia dhe disa sektor tjerë, po jo edhe direkt industria e drurit. Për këtë arsye do thotë duke marrë për bazë për këtë pyetja që të futet do thotë edhe industria e drurit në këtë sektor, por që nuk do të ishte një gjë e keqe. Absolutisht jo, edhe pse siç e thash edhe më herët, unë mendoj që krijimi i mundësive të reja fizike për investorët vendor në mënyrë që këto kompani që janë ekzistente, që janë jashtëzakonisht suksesshme, t'ju ofrojmë lehtësira edhe më tepër në mënyrë që ato të përdorin këto lehtësira nga shteti që të rriten. Qartë. Dhe t'i përkrahojmë investor lokal, pse jo? Zonja Pozhegu, çka ju duhet më shumë si sektor si ndihmë nga shteti? Do e kemi Ministrinë e Tregtisë këtu, cilat janë problemet me cilat ballafaqohet absolutisht se çdo sektori ka të lashët e veta, pra cilat janë ato që
Ministria do të kishte arritur që të përmirësonte në këtë drejtim? Ne sa i përket shërbimeve jemi mjaft të specializuar tash, se që 15 vite jemi duke u marrë me çështjet, problemet, këshillat, konsultat tek industria përpunimit Drurit, e vetmi ajo që neve na mungon është buxheti, mundësia që të realizojmë gjitha ato planet e parashikume për industrinë e përpunimit Drurit, sidomos te ekspozimet, që kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Ministrinë e Tregtisë në panajire, jashtë vendit. Sepse targeti është eksporti, sepse kompanitë tash kanë një volum të produktit, kanë potencial dhe kapacitet, një grup i kompanive që ne duhet t'i asistojmë ata për eksport. Sepse këtu krijojmë vlera, këtu krijojmë punësim dhe kjo është e mirë në përgjithësi edhe për Kosovën. Mirë po që një kompani të marrë pjesë në panajire ndërkombëtare, kostoja një kompanisë vetëm për hapësirën në Gjermani apo Zvicër është 30.000 euro. Do të thënë se cila firmë heziton vetëm hapësira. Le për shembull që kemi transportin, përgatitjen e produkteve të reja, shtandin, ndërtimin e shtandit, do të thënë që është edhe po aq vlerë. Diku rreth 60.000 euro i kushton një kompanisë me ekspozu. Sepse industria Drurit nuk mundet me ekspozu me 10 metra katror, po duhet një hapësirë minimum deri 100 metra. Për këtë arsye, kjo është një vlerë e cila gjithmonë shpërblehet. Ne kemi pas përkraj edhe për ministrisë, ku secilin grup që e kemi dërgu në Gjermani, e kemi organizu, domethënë ka sjell rezultate shumë pozitive, minimum 5 fishin e vlerës investume, që është një vlerë e cila prap kthehet në Kosovë. Pra është koha kur qeveria investon taksat të cilat i pagun industria i rikthen me një farë mënyre tek aktivitetet të ndryshme. Na shpesh kemi këto aktivitete, kemi kompani që hezitojnë dhe mundohen t'i asistojmë në mënyrë që dhe ata ta përvojnë ekspozimin, sepse nëse ti e din që kini rezultat pozitiv, jenë gjendje me investu sa të thojnë. Mirë po, kjo është me një farë mënyre eksperimentale, ku na shkojmë, po pas panajirit të kuptojmë që me të vërtet ka pas rezultat. Pra ju kërkonit që Ministria të ju asistoj në mbulimin e shpenzimeve të panajiret jashtë vendit? Po. Do të limoj? Ne vetëm jemi duke bërë këtë, në fakt e kemi proklamuar disa herë dhe ndoshta është bërë dhe klishe duke përmend që prodhimet vendore janë prioritet, sidomos e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë. Ne, siç e thash edhe më herët, jemi fokusuar në dy gjëra. E para, në rritjen e kapaciteteve të prodhimtarisë vendore, në këtë rast të prodhimtarisë të Drurit. Çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton, ne për herë parë vitin e kaluar kemi bërë një skema të granteve që kemi simuluar prodhuesit vendor. Aty janë shpërndarë diku 1.7 milion euro grante dhe në to ka pas edhe disa kompani të sektorit të Drurit që kanë fituar dhe me këtë kanë investuar në teknologji që do të thotë në rritje të punësimit direkt edhe rritje të kualitetit. E dyta, ne jemi të fokusuar shumë në rritje të eksportit. Dhe si që thashën më herët, nga viti kaluam që kemi pas 9 panajire, si vjet kemi bërë apo jemi në proces të realizimit të 16 panajireve, që automatikisht pra 5 më shumë. 5 më shumë është një rritje. Po për më tepër, ne dëshirojmë që të mos ndalmi këto. Neve na duhet një diplomaci ekonomike. Neve na duhet që ambasadat tona, sidomos në target marketet, target tregje që i kanë vendosur kompanitë vetë, në Zvicër, Gjermani, vendet e Beneluxit, aty ku ne kemi potencial të zhvillimit, të punojnë sa më shumë në mënyrë që ti vetëdijsojmë edhe tregjet atje, edhe bizneset atje për potencialin që ka Kosova në këtë sektor. Janë duke bërë këtë diplomaci ekonomike apo duhet edhe më shumë që të punohet në këtë drejtim? Ne duhet të punojmë edhe më shumë në këtë drejtim. E kemi paraparë në rregullore, e kemi punuar një rregullore të re të Kiesës. Kiesa është agjencia për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në Kosovë, e cila parasheh atashe tregtar. Në rast se kjo rregullore miratohet nga Ministria e Financave dhe Qeveria e Republikës Kosovës, do të kishte një kosto prej 100.000 euro më shumë, por që do të rriste direkt impaktin ekonomik në për këto vende, siç e thash. Qasja më lehtë, kontakti më i lehtë i këtyre atasheve tregtar në për tregtarët në Europë, në këtë sektor, po edhe në sektorët tjerë, do t'ju krijonte mundësi të reja, përveç panajireve,
kompanive tona në mënyrë që të lidhen sa më shumë kontrata. E tha dhe zonja Pozheku, ne kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me industrinë e Drurit dhe me kompani tjera në përgjithësi dhe pas se cilit panajer që ku marrin pjesë tona dërgojnë raporte në lidhje me kontrata që i kanë lidhë dhe shifrat janë inkurajuese. Nuk ka asnjë kompani që ka marrë pjesë, që është subvencionuar nga Ministria e Tregtisë dhe ka marrë pjesë në një panajer që nuk kanë nënshkruar në kontratë paktën 500.000 euro për eksport. Dhe kjo si rezultati atyre panajereve. Absolutisht. Dhe kjo është inkurajuese, por ne duhet të japim kredit sektorit privat. Këta kanë filluar më herët se ne me këto. Gjithmonë në vendin tonë fatkeqësisht sektori privat i ka paraprit shtetit. Edhe në këtë aspekt kemi kompani në Kosovë që kanë traditë dhe kanë filluar pjesëmarrjen për panajire para se me na rënë në mend neve si shtet. Mirë po, më mirë vonë se kur, ne duhet që të vazhdojmë të rrisim kapacitetet, ka ende mundësi për përmirësim, ne kemi nevojë ende për buxhet që të rrisim edhe numrin e panajire, po të rrisim edhe numrin e kompanive që dërgojmë atje. Sepse ne kemi 16 panajire, po numri kompanive është ende i ulët, ne duhet që të prenotojmë më shumë hapësirë në për panajire, që të dërgojmë sa më shumë kompani në mënyrë që të rritet eksporti. Në këtë formë do të rritet edhe konkurenca brenda vetë prodhuesve vendor. Po, me një farë mënyrë prodhuesët në vend fillojnë me eksportu, prodhuesët e vegjël e gjejnë veten në tregun vendor, ndoshta shumë më mirë po në këtë formë zhvillohen. Ne do më thonë gjithmonë shikojmë si mund ta ndërkombëtarizojmë biznesin tonë, këtë rast industrinë e përpunimit Drurit. Zonja Pozheku, a kemi kualitet të prodhimeve tona të njëjta me të vendeve tjera, në vendet që eksportojmë? Më të mira i kemi. Besoj që jemi në atë linjë, për shkak se ne shfrytëzojmë këshilltar dhe konsulent gjerman, zvicran apo të tjerë. Ne përdorim landën e parë që e përdor secili shtet. Ne përdorim aksesor apo forma tjera të cilat futen në produkt, do më thonë që janë brendet e njohura botërore dhe i kemi në tregun e Kosovës, ato përdoren. Do më thonë gjithë shka përdoret një gjerman apo një zvicran. Ndërsa pajisjet, teknologjia, linjat e prodhimit janë 5 viteve të fundit që ndoshta në vendet tjera nuk ishe. Kështu që është teknologjia fundit dhe shpeshherë këta qoftë italian apo gjerman që ne blejmë maqina prej atyne, befasohen kur kërkojmë oferta për makinat caktuara që në Kosovë pas ka më shku. Do më thonë, kjo është befasia atyne, për shkak se kompanit kanë investu mjaft. Nga ajo që kemi parë në aspektin teknologjik, jemi shumë më mirë se vendet të rajonin, nëse më lejon. Po, vetëm shkurt se jemi në minutë. Po, ne kemi edhe një skem të granteve për certifikimin e produkteve dhe mendoj që këtu kompanit vendore mund të përfitojnë shumë. Ne dim se janë disa procedura kur flitet për eksport dhe produktet duhet të jenë të certifikuara me standardet të ndryshme ISO apo të tjera dhe ne kemi krijuar një skem me të cilën ju ndihmojmë kompanive që të certifikojnë produktet e tyre në mënyrë që të kenë sa më të lehtë qasjen në tregjet ndërkombëtare. Mirë. Zoti Lima, faleminderit shumë që ishit me neve për të trajtuar këtë temë dhe këtë vendim të qeverisë. Ishte kënaqësi, faleminderit. Zonja Pozheku, faleminderit shumë që ishe pjesë e Ekonomiksit. Shikues të nderuar, ju paralajmëroj që ose ju ftoj të ndiqni materialin e paralajmëruar më herët dhe me këtë ju falenderoj shumë që na ndoqët shihemi në emisionin e radhës. Mundësit për eksporte në tregjet evropiane kanë rritur dukshëm standardet në industrinë e drurit në Kosovë. Mahagoni është një biznes i prodhimit të produkteve të drurit nga peja. Drejtuesit e saj thonë se ata janë gjenerata 3 që merren me vijimsinë e këtij biznesi, në të cilën aktualisht janë të punësuar 40 kosovar, përfshirë gra dhe pjesëtar të minoriteteve. Kompania jonë merret me përpunimin e drunit dhe produkteve të drurit. Nga viti 2014 kemi vazhdu me eksportin e produkteve tona në tregun e Evropës. Me konkretisht në tregun zvicran, ku nga viti 2019 kemi hap edhe showroomin ton në Vintetur afër Zyrihut, në të cilin janë të ekspozuara produktet tona, do të thotë produkte 100% vendore kosovare. Kemi lehtësia në eksport, do të thotë produktet që eksportohen janë
tërësisht e liruar nga TV-sha-ja. Domethënë është një vendim paraprakimor nga qeveria e Kosovës. Me lëndë të parë furnizohen në Kosovë, do të thotë komplet lëndën e parë e marrim në tregun kosovar. Problemet që i hasim na janë shkollimi adekuat në lamin e zdrugtarisë. Nuk ka njerëz, domethënë, specializuar për këtë lami. Ma konkretisht edhe në makinat tona do të thotë që i kemi CNC-jat e fundit, nuk kemi njerëz që janë përgatitën do të thotë për me punu në këto edhe na krijon pak problem. Problem kemi hasë në fillim në përgatitjen e stafit që të punoj me këto makineri, pasi që ndrojnë nga sistemi klasik i punës, këto veç janë të digitalizuar. Na është dashur që t'i trajnojmë stafin, që dinë që të vazhdojnë me punë. Makinat që i kemi importu në Kosovë janë liru nga dogana, si makina të reja. Një problem që e kemi dvogël është me pjesë, do të thotë këtyne makinerive, sepse ato nuk lirohen. Nuk lirohen nga dogana, makina komplet por produktet ose pjesët e tyre, pjesë rezervë ose çdo qofshin, nuk lirohen nga dogana, ato i nënshtrohen do të doganës. Kohën e fundit kemi një produktivitet edhe më të madhe ala, sepse kemi marrë edhe makinat shtesë, makinat fjalës fundit, me të cilat do na lehtësuar shumë prodhimi. Në këtë linjë që janë për mbi 40 punëtorë që punojnë, arrim domethënë të mbulojmë edhe tregun e porosive brenda vendit, edhe një pjesë të tregut ndërkombëtar, atje ku kemi porosit caktuara. Unë jam mikqyrës i prodhimit edhe merrem me fazën e përgatitoret edhe detalizimin e produkteve, se si duhet të kalojnë proces deri në montim. Në magoneve kemi 3 arkitekt, të cilët punojnë domethënë me orar të plot, dhe projektet vinë përpara meje, unë i bëj edhe shpërndarjen e tyre në linjat e caktuara, derisa mbikëqyrët prodhimi deri në fund te cilësia, te amballazhimi dhe nisja për destinacion. Makineritë e fundit që na kanë ardhur kanë lehtësuar tej mase, edhe kanë përshpejtuar procesin dhe ka rritur cilësinë. Mendoj se me këtë formë edhe qysh jemi duke vepruar, shkojmë drejt një trendi domethënë të prodhimit që do mbulojmë edhe më shumë tregun, do të arrisim më lart dhe më shumë produktivitetin ton, edhe do shtrirjen tonë në tregun ndërkombëtar. Kam hinë fillim para 8 viteve, jam konë veç unë me vlla si minoritet. Tash jemi mri dikun deri në 10 veta, jemi punojmë dirshëm me ta, jem knaqën. Unë që jam me knaqën që kemi nisë edhe në përëndim me që material atje. Jam krenar për këtë punë që e bëj. Produktet e Drurit, ky biznes tash e sa kohë po i plason edhe në Zvicër e në tregjet e tjera evropiane. Në ditën e bizneseve në vitin tërë, u mbledhën shumë gjerman, shqiptar që jetojnë në Zvicër për të parë produktet kosovare. Kam studiu arhitektur në Universitetin e Vjenës, Teknik të Vjenës, mirë po shkollimin e mesëm e kam përfundu në dizajn interier në shkollën në artëve në Pej. Kështu që jam paksa edhe informuar edhe në dizajn interier që nga rinia. Edhe sigurisht si biznes familjar gjithmonë kam tentu që të jap një kontribut sa do minimal, të jap një kontribut për të përditësu më shumë, do të thotë me dizajne të reja, me stile të reja moderne, me shije evropiane apo internacionale, me përditësu dizajnet në biznesin tonë familjar. Me në fjalë, në arrit në pluhurin e Drurit, edhe hala ndihem mirë kur e shoh hala se familja janë apo edhe shumë gjenerata të reja merren tutje me këtë biznes, me këtë veprimtari. Ndihem shumë mirë kur e shoh se edhe ka avancuar shumë anën teknologjike, rrugtaria në vendin tonë, që na me mujt që nga Kosova do të thotë edhe që me mujt me eksportu në vende evropiane dhe me qenë konkurrent të denjtë të produsve evropian. Kjo na bën gjithve besoj mundi shumë mirë edhe mundi shumë me kriju një vetbesim hala më të qëndrueshëm se na mundemi me bo dhe na jemi mirë sikur gjithë tjerë. Sigurisht na
i praktikojmë gjitha standardet që nevojiten në Zvicër apo në Bashkimin Evropian, edhe produktet që prodhohen në Kosovë kanë njëjtin kvalitet, domethënë që me produktet që prodhohen në Austri. Para 20 vite u konë gati pa imagjinume që mundena me pru produkte këtu në Zvicër, me pat klientat zvicran, ndoshta i shkon gati pa mundshme. Po tash, si shpeshin edhe ju, edhe patën ma herët kemi klienta të shumët zvicran, shqiptar, cilët marrin produktet nga ne, nga mahagoni, edhe jemi shumë të knasëm deri tani me produktin tonë edhe me klientelin që kemi këtu në Zvicër. Për me mri standardet duhet shumë punë, për me mri standardet evropiane ose zvicrane, si po thosh, është një nivel edhe më lartë i kvalitetit cili kërkohet në Zvicër, se populli zvicran për ata që jetojnë këtu e njohin pak më mirë, është një konsumator shumë detajist, që deri në detajet më të vogla të shikon. E na, masi që vetë jetojmë këtu, kena mri për me njoft mentalitetin e popullatës këtu, të zvicranëve, edhe qatë mentalitet kena mujtë me bartë shumë të mahagoni në Kosovë. Kështu që punëtorët ose bashkëpunëtorët tanë aty në pej, janë shumë të përgatitur për punën që e bojnë, për prezentatin që ne kërkojmë, edhe tash në fillim kena pasur vështirësi ndoshta me mentalitetin e kosovarëve, të bashkëpunëtorëve atje në Kosovë, por tani ata unë mendoj që mendojnë sikur evropian në gjatë punës tyre. Na nuk kemi vështirësi, na plasojmë produktin tonë, po them 60-70% produksionit të Kosovës e kena që plasojmë në tregun zvicran. Dhe konsumatorët këtu, pa më parasysh çfarë nacionaliteti janë të informuar edhe e dinë nga ju vjen produkti. Do të thonë ne nuk e fshehim vendin e origjinës produktit tonë, pa ata secili dinë si vjen produkti nga Kosova, edhe e çmojnë dhe vlerësojnë shumë produktin edhe punën e mirë që e bëjmë na këtu për ta. Trendi na këtu në Zvicër jemi gati që 5 vite. Mahagoni premium ka pat rritje 100% çdo vit në eksport. Ky trend natyrisht është perfekt, po nuk ka më zgjatë ndoshta shumë, do të zgjatë ndoshta edhe disa vite me këtë tempo. Po na jemi shumë të interesuar me rrit eksportin, se në këtë rast është win-win situatë që fitojmë edhe ne si kosovar, edhe konsumatorët këtu si zvicranët. Natyrisht që na presim për me pat një rritje këtu shumë më të madhe sa që është tash, po nuk do të kalojmë në plasman industriale, po do të jem apet një kompani e cila është e fokusuar te individualiteti, te kvaliteti, eksportojmë edhe në vende tjera të Evropës, posaçërisht në Austri edhe Gjermani, po edhe jashtë oqeanit, domethënë andaj oqeanit, domethënë na kena produktet tona shkojnë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kemi disa klientë atje që bojnë porosi të na dhe i bojnë ngarkesën me kontenera të ndryshëm edhe i dërgojnë në Amerikë. Do të thotë na jemi aktiv edhe nëpër Evropë, po qendra e eksportit mahagonit është këtu në Zvicër. Gashi thot se liberalizimi i vizave është mirë të ndodhë sa më shpejt, megjithse parashikon se biznesi i tij mund të ballafaqohet me ikje të punëtorëve. Personalisht mendoj se nëse ndodh liberalizimi i vizave në Kosovë ka më kon shumë pozitiv, shumë më pozitiv se sa që është tani që nuk ka liberalizim, edhe rinia janë detyrohet me marr viza me një rrugë pakthim, se nuk mund të marrin tjetrën herë. Kështu se kur të kanë liberalizim, ata do të vinë, do të shikojnë edhe do të bindën si edhe në Kosovë kanë mirë, nuk e kanë keq gjendjen ndoshta të punës. Na duhet shumë me investu si shoqëri, edhe si qeveri ose si politik, duhet me investu shumë më tepër, me vlerësu më tepër resurset humane që kemi në Kosovë. Se mendoj për momentin që në Kosovë kemi sandin më të vlefshëm që kemi për momentin ende është rinia. Planet për mahagonin janë me kriju disa filiale në Zvicër, po mendoj 2 ose 3 për me plasu produktin tonë çdo vend të Zvicrës. Mërgata e jonë, e cila jeton këtu, është jashtëzakonisht e madhe edhe janë shumë të suksesshëm, janë shumë punëtorë, janë duke investuar në shtëpia të ndryshme, në banesa të ndryshme. Mu më interesojnë ajo klientel më intereson shumë për me bashkëpunu me ta. Edhe kjo është, do të thotë, nëse bashkëpunojmë këtë mënyrë, atëherë unë e shoh edhe si një lloj patriotizmi, se
është investimi i cili sillet tani ndërmjet shqiptarëve, edhe nuk kemi kështu i bojmë mas shumë të nder Kosovës edhe ngritjes ekonomisë kosovare. Për neve si kompani, resurset njerëzore kanë vendin e parë, na punojmë mas shumëti ose ma të interesum në resurse njerëzore sa në makineri, se të cila makineria ka mundësi të bletë ose të shitet ose të rezinohet, po na kemi nevojë në resurse njerëzore, ato i këshyrim mas shumëti. Këtu në Zvicër punojmë, do të thotë në kompani Mahagoni ka të punësum edhe Zvicran, edhe shqiptar, kurse në kompaninë Mahagoni në Kosovë kemi të punësum minoritetet ndryshme, të cilët besoj që ndihen shumë komod në kompaninë tonë. Kemi të punësum me disa vajza të cilët janë arkitekte, disa vajza të cilët punojnë në prodhim. Kjo filozofi e resurse njerëzore vjen nga ne na duke parë edhe këtu në për Evropë se si ka funksionu bashkëpunimi mes punëtorëve, edhe investimi në resurse njerëzore, do thotë për neve është shumë më e rëndësishëm. Shumë më e rëndësishëm se sa makineria moderne, të cilën edhe ato e posedojmë, por e kemi edhe një staf shumë të përgatitur, edhe të cilët ndihen besoj shumë mirë dhe shumë komod në kompaninë tonë. Na kemi nevojë edhe sot për punëtorë, na kemi vende të lira, deri në 10 vende të lira sot i kemi në prodhim në Kosovë, kështu që ata që na shikojnë, që janë të interesuar, mund më lëmru në Mahagoni Premium Pay edhe për profesionet ndryshme kemi. Për mua është në rend parë një kënaqësi kur hapën për herë firma të reja nga shqiptarët, edhe sot hapja e Mahagonit, pra është një kënaqësi ku njerëzit tanë janë këtu të suksesshëm. Para 20-30 viteve sigurisht se ka qenë vështirë sepse njerëzit kanë punuar vetëm punë të thjeshta. Por ditët e sotme njerëzit shumë e më tepër hapin firma edhe janë urlidhse mes Kosovës edhe këto Zvicrës. Në mënyrë të posaçme, Druri është një lidhje natyre dhe është një kënaqësi ku lidhet natyra e Kosovës me natyrën e Zvicrës. Pra, Druri është një gjë që është shumë e vlefshme, pra është bukur që vjen druni nga Kosova edhe këto shitet edhe këto mund të përpunohet apo ta zbukuron këtë pjesë të botës. Pra është një kënaqësi e lidhshmërisë mes Kosovës, Pejës edhe këto Winterthurit, por është një kënaqësi për sukseset e shqiptarëve që vitet e fundit për herë janë më të suksesshëm këtu në Zvicër me hapje të firmave të lloj-llojshme. Njerëzit që jetojnë këto mund të janë urlidhse e modhen mes Kosovës edhe Zvicrës, sepse vitet e fundit ka shumë njerëz që studiojnë, ka shumë njerëz të cilët janë suksesshëm, edhe për mua është një gjë shumë e rëndësishme e kësaj lidhje mes vendlindjes edhe Mërginit ose mes këto Mërginit edhe Kosovës, edhe ju e thatë për mua Druni ka një rëndësi të posaçme, sepse dhe vllazët e mi dhe baba im edhe djemtë e vllazëv punojnë me dru edhe kur shoh punën me dru për herë më lidh me familjen time dhe me vendlindjen time, dhe për mua është një sukses edhe një gëzim.